Shkretra zice ashtu shkum. Zbritat e shtobi dul prap më fajle lëshoni, edhe shaqir të lëshoni, është dëshmur. Ma dha një sofat vogël. Ta pi e dera është. Për dhe e pita, për qëtësim, me siguri. Më pritëm me ndërimi o shtarokë më pritëm. Ata shtobi, i këshin organizu komendon të guri ata. Shkum të familja, dhe më thonë, papaz, ata kuptuot e pritën shumë ranë. E krytën vërrimin, shkum të shpia të thmija. Aty u konë momenti maj ranë. Që sëdën e thminë së një të kojtë, nuk e kam shumë pikë dëpë me një thmi të kojtë. Se më rrënë veshë e rindulli prapë, ishte 4 vjetë, së të kuptojke në shtasaj, absolut, po qika e kishte një vojë që në kushtë që e pajtën, fatë në ura. Nuk ishte e litë, po edhe mollet më duke të dredhëshin. Kështu që holla honkë në kemi thonë, të të vjera e mëtërës, aja i shkone e forë cigurë, aja i ka këshirë thmine, i ka... Unë i ka nuk mujta me përbalu. E qofa sa mujta qikin edhe jelash, një konatës tyne, s'pja tham, ose dheja tham emrin, e morën ata dhe... Po pse ju ilësilësuat si amanitin matë vlefshëm që mutra tala fmitë nësoj? Fmitë u duke me netë të familja. Ata thmi, me gjithë familje kanë vazhdu rrugën për Shqipëri. Janë për zonë, dhe më thonë. Kanë orë në grykën e Topilës. Janë konë një zërtë se këta i rrëth, shka, dhe thotë, ku di unë sot civil? 3-4 qena më stamë shifër, shumë, një numëri madhë. Kanë orë sërbë, dhe më thonë, e thynë, në thynë dikura sërbë. Se u ljodhëm me municiane, me gjitha u ljodhëm. Qenërum sa qenërum, po nuk thynë të na, onë dhe deportu në marana aty, i mërën civilin, edhe aty janë konë dhe thëmija. Ata naturë kanë vazhdu për Shqipëri, pas ta i kanë dollë në Macedoni, sa di janë bashku me familjen temë. Unë e familje kësha Macedoni. Masa ne e kom morë verë, se kom di që shka ndurë, po ishin konë bashku me familjen temë, edhe sa dhe pak. Po me ta pak pa e spjegu baba kër ka orë. Erdhë boba... I kemi vetëm edhe 4 minuta. Okej. Erdhë boba... Më tregun që ka orë boba rritë në shtabë. Nuk ishte e letë mi dollë bobës për pora. Mi tregu që ka ndullë, po me gjitha të forcuva dhe e takuva bobën. E mënuva me pajtu ose me ngushlua për si dhe qëftë. Po ngushlu kun... Në i poku një furë ma të gjaj ofshtria të vlojke dhe aja ma shumë ngushluaj. Do është ta di fali kuftë Kosovës, këtë gjakë. Nuk ishte e letë për printa, pas për mu me dollë para bobës, absolut, nuk ishte e letë. Këtu na nuk bëmi haru, absolut, du të mi di gjeneratet e reja shka kanë duhe në këtë venë. Mos të fulmi bashkë që ka laj, si kur disa politikanë, japëmi ato, japëmi, nuk e epti, kur gjopë pa e vitë, a ke fulmi me dëshmura, po me martira ke fulmi. Nuk u të zë kur kush me falë për këti venit kur gjopë, së është amaneti dëshmurve i martirve. Lutëm, edhe kjo kulturë. Kultura me lorë të me njuftë, me adit vlerën vetës edhe venit tanë. Që kjo kulturë? Nuk o kulturë, do gjonë atyre, shka po menujmë në veshtë, shkujmë në Evropë. Shkujmë në Evropë, po na kemi dhonë shumë për këtë venë, edhe prapë imi t'i prini demokracisë, për shumë i gjithë. Mos dalë për temë, të është ashtë ljarë, po kjo ka qenë rosti i më vëtërës. Nuk besej që... Po pastaj me fëmijë, çfarë ndodhi? Pasi u kthyen? Me fëmijët... Pas përfundimit të luftës? U kthyen fëmija prapë në të shtëpijat, me familje. Ashtu vazhduan, u rritën. Po prapë nuk ja fali qeverive, politikanëve. As një fjallë nuk u fulë për motërën të. As për ata dy jetima nuk u fulë as një fjallë. Me gjithë si u ka... Taku penzioni i jetimav. Nuk kanë morë penzion ata dy. As njëherë. Pse? Epse për shta peshtrojë në këtë shqyqyqe madhat mundësin me full njëherën për këtë tim.
pse nuk i morë në ata dy, si ku gjithë jetimat mi morë. Edhe pse mutrat, nuk po tham dëshbuar se orë nuk ka pos, po e din krejt ata që buk për ushtor ka bon, qëtore ka bon, s'po tham që ka bon, as ka dolë në front, as ka pos orë, ketë në regull. Po buk ka bon për ushtrin. Nuk qitën këtë gjona, nuk hupën kështu këtë vlera, të pak të me përmenë për njëherë, me orë me full dikush për ta aty. Absolut. Por çfarë bëjnë fëmijë tash? Me çfarë merren? Me gjithë se tash nuk janë. Tash janë shumë mirë. Se Zoti është më i madh. Zoti na ka ndihmuar gjithve me ndihmën e axhallorëve, të rrethit të gjithve. Fëmijët edhe me fatin e tyre që jam ka dhënë Zoti, fëmijët tash janë perëndim. Djoli është në Gjermani, çika është në Zvicër. Mm. Atë nuk e martu në Zvicër me një familje shumë të